Sidhe me Sidhe me një topi, ja Ja, kështu e me një topi Idhja më idhë Me gardë, ishe gardën, ishe gardën Ishe gardën Se është nga ta ka ikën për qalër me kufotit me gardë Se është nga ta Se është nga ta Ja, kujtë e 360.000, ja Ja, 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 ja. Ishe gardon. E kuptoj, ishe gardon, ishe gardon. Ishe gardon, ishe gardon. O frikacat. Diskutoj. Ishe gardon. Frikacat. Ja, ja, diskutoj, diskutoj. Vazhdo ti, diskutoj për vjedhjet, për maturim, për drogën, diskutoj. Vazhdo, ky është buxheti juaj. Pjesëtare, pjesëtare. Ti ești bugeti i rrietaj, dhe i zili, 60 milioni ka lështetaj. Ti ești bugeti i rrietaj, 60 milioni ka lështetaj. Vedëm ju të dëshirojnë, atër e kalojnë në votim. O, qa votimi më, qa votimi? A e fjala. Si? Qa votimi me gardë mrena? Qa votimi të kështu? A e fjala njërë. Votimi do tjetë të parim, a e votimi për prezentu. Jo, jo, e një vetë nga një tjetër, e dite.